Entrin. Aí constatoi mjaft mirë. Se si disa nga Europa duan të investojnë në zhvillimin e pikave të kalimit kufitar në Ballkan për rendimor, ndërkohë që kufit e tyre i heqin. Ma hamendja që do t'jemi në gjendje të arrim tek niveli të mos pasurit asnjë kufiri. Do doja edhe një herë të falenderoja shkëlqesinë e tij Zoran Tegeltia, kryetar i Këshillit të Ministrave të Bosnjë-Hercegovinës, e t'i kërkoja ti të marr fjalën. Faleminderit zoti president, do doja që të përfitoja nga ky rast që t'i uroja pra përshëndesja kryeministrin Rama Kovaci. Gjithashtu ministrin Çavuşoglu, ministrin Sierto. Është kënaqësi t'ju shoh të gjithëve këtu. Jemi takuar në takimet më parshme, e po kështu këtu në nismën e Ballkanit hapur, un jam njëtuar. Dhe është mirë të gjendesh këtu në Beograd. Atmosfera dhe kushtet në cilat punojmë janë të përsosura dhe më vjen mirë që jam në shoqërinë e kryeministrave, presidentëve, të cilët e dinë shumë mirë se çfarë po bëjnë. Më vjen shumë mirë t'i dëgjoj të flasin për zgjidhjet e problemeve. Pra nuk flitet vetëm për probleme, por ata gjithashtu kërkojnë zgjidhje për vetën, për vendet e tyre, por po kështu edhe për të gjithë rajonin. Kësaj jam shumë mirënjohës që gjendem këtu i ulur krah tyre. Tre muaj më parë në Ohër u shpreha se shpresoj që fjala ime do të ishte e fundit ose si të flisja për herë të fundit në emër të Bosnjë-Hercegovinës si mike, si e ftuar, por ja kur jemi sërish këtu si miq e të ftuar. Ose samitet e Ballkanit të hapur mbahen shumë shpesh, ose problemet dhe pengesat e Bosnjës për të bërë pjesë e kësaj nisme janë të shumta. Më duket mua si kur nisma e Ballkanit të hapur ka planet e veta, ka afatet e veta, ka vendimarjet e veta dhe po vazhdon të ecë si pas planit. Nërkohë që në Bosnjë-Hercegovinë, ndonjëherë, këto pengesa janë shumë të forta. Procesi Ballkanit të hapur synon, apo është i synuar ndaj komunitetit biznesi dhe qytetarëve. Kjo është arsyeja pse jam këtu, për të folur në emër të tyre. Edhe pse më duhet që këto të shpresi i ftuar, si mik në summit. Do të vazhdojt për sëri sot nevojën që Bosnjë-Hercegovina t'i bashkohet nismën së Ballkanit të hapur. E them këtë këtu, e them këtë kudo. Jashtë në vend të bashkësia e biznesit, sepse kjo bashkësi biznesi ka nevojë për hapësirën ekonomike me të katër talirit njësoj si në BE, për cilat ne jemi në favor kur flasim për procesin e antarësimit në BE, gjithashtu dhe për procesin e Ballkanit hapur. Disa njerëz të duket se kur nuk u pëlqen, por komuniteti biznesit nuk ka nevojë për pengesa doganore që ti nga delsojnë gjërat e ti bëjnë më të shtrejnëta. Unë shpresoj që shumë do të lexojnë dhe do të kujtojnë atë çfarë Zoti Vučić tha në fjalën e tij hyrëse, se si tregtia e produkteve ushqimore është përmirësuar mes këtyre tre vendeve pal vendimeve harmonizuese të marra në këto samite. Dhe pal shkurtimi të kohës së pritjes në kufi midis këtyre tre vendeve. Sot, në vendin tim, ne kemi nisur fushatat para zgjedhore. E thuaj se ju të gjithë e dini se si ose çfarë ndodh në këtë rast. Sot politikanët janë shumë aktivë, shkojnë te qytetarët, ju premtojnë atë që ju kanë premtuar më parë, përpiqen të fitojnë mbështetjen e tyre. Janë të gjithë duke bërë fushat, por unë gjendem këtu si një mik i ftuar. Dhe nuk e di nëse do të isha më mirë të isha në Banja Luka apo në ndonjë qytet tjetër të Republikës Srpske. Ndoshta po. Shoh sot në media që ata që bllokojnë procesin e antarësimit të Bosnjë-Hercegovinës në Ballkanin e hapur, po flasin për mua që jam sot këtu, por nuk jam këtu sot në emër të tyre. Nuk jam këtu sot në emër të atyre që bllokojnë gjërat. Jam këtu në emër të komunitetit të biznesit, në emër të atyre njerëzve, të cilëve
ekonomisë në Ballkanet e hapur mund t'ju jap vetëm përfitime, mund ta shtyjnë, mund ta pengojnë, por kjo është ajo për të cilën kanë nevojë qytetarët dhe kjo është ajo çfarë duhet të ndodhë. Kjo nismë e Ballkanet e hapur është një proces i pandalshëm sepse nuk i shkakton dëm askujt. Dhe Bosnia, Bashkimi i Bosnjës në këtë nismë është një siguri sepse kjo nuk pengon e nuk dëmton asgjë. Kjo pengohet vetëm nga dy njerëz sot. Megjithatë, edhe kjo do të zgjidhet sepse zgjedhjet po afrohen. Patak në isidje që të hanim darkë së bashku, kam përshtypjen që nuk patëm mundësi të shionim Belën e Bosnjës-Hercegovinës, por duke qënë se nuk jemi antarë, kam përshtypjen prandaj. Ne nuk arritëm do të provonim pjatat e shefave të kuzhinës e Bosnjës-Hercegovinës dhe kjo më bëri paksa jo fort të lumtur. Pra ky është komuniteti që përfaqësojun këtu, është pjesa më e mirë e Bosnjës-Hercegovinës. Ata njerëz që sigurojnë rritjen me 7.2% dhe 5% vitin e kaluar. Këta janë të njëjtit njerëz të cilët kanë siguruar një rritje të tregtisë së jashtme me mbi 40% krahasuar me 6 mujorin e 2020-s, apo rritjen e prodhimit industrial me mbi 10%. Komuniteti biznesit në Bosnjë-Hercegovinë ka mundësuar rritjen e numrit të punëve, të vendeve të punës në muajt e fundit me të pak në 2.8%. Ata kanë mundësuar dhe kanë paguar 18.5% më shumë në tatime krahasuar me vitin e kaluar dhe kanë siguruar furnizime të pandërprerat në produkteve të naftës pavarësisht ndërlikimeve dhe të çmimeve. Dhe më duhet të them që këto çmime janë shumë konkurruese me ato në rajon edhe pse nuk kemi ndryshuar as politikën tatimore e as atë aksizës gjatë kësaj periudhe. Ky është komuniteti i biznesit që ka siguruar një sasi të mjaftueshme të energji elektrike për tregun Boshnjak, në qoftë se situata hidrometeorologjike vijon të vazhdoj në mesatarën standarte, mendoj që Bosnjë-Hercegovina do të ketë një furnizim të energjisë elektrike që do të mund të ofrojë në tregun e hapur, ndoshta mund të shkëmbej me vendet e Ballkanit perëndimor me çmime mjaft të favorshme e të drejta. Pra ne nuk e bëjmë këta në formë shantazhi si ndodh në shumë tregje për këtë madh. Duhet ju them që ekonomia jonë është ekonomi partnere në ju edhe pse Bosnjë-Hercegovina nuk është pjesë e ndenismës. Faleminderit shumë të gjithë, faleminderit prezidenti Vučić, faleminderit kryeministri Rama, kryeministri Kovačevski, që i keni mbajtur derën hapur e që i keni kërkuar apo ftuar Bosnjë-Hercegovinës dhe faleminderit dhe Malit të Zi që nuk ka krijuar pengesa e nuk na ka kërkuar të ndryshojmë kushtetutën se që dikush tjetër në bëhe mund të ketë bërë. Jam i bindur kur them që Bosnjë-Hercegovina dhe komuniteti i saj i biznesit janë qartësisht të dedikuar ndaj kësaj nisme dhe unë shpresoj që me rezultatet e 2022-shit do të kemi shifra edhe më të larta të tregtisë krahasuar me vitet më parë. Faleminderit shumë të gjithëve.